E keni një ju që për shembull ka dalë kjo lista e pagave, lista e targëve të makinave etj etj. E shihni lajmet? Po, si lajme kena një. Po. Po. Ka dalë kjo Rama dhe ka thënë që javën tjetër do dalë kjo lista e dashnorëve, e dashnorëve etj etj. Kto gjëra të fsheta. Keni frikë në gjë nga kjo? Jo. Ëh? Jo. Pse? S'ka si del e para punës.